Ouais. Meu combustível à parte de scooter brilha se pacto da veja se por si este produto e lemeris që ka kapur Europianë, kujtojmë se ambasadori i BE-s në Tiranë, kontë dhe bakoste ke restorant që vjen tani në sekuestro, si jo emrin, si ke Gzona. restoranti Gzona, Gzona. zdo. E kupton juve skandalin që në përgrafës në Evropë? E kupton juve që mes në Sinemarin Le Pen kryon që i bëvejnë në Fransë, po përgjënë të fuqime në Evropë? Po bënde të paguen të paguzit tanë, këtë këndë muhin dhe për të rupuarve, po sot në Fransë, një artikull i një jasë e kohë që më vatë e kënë në media, në Shqipëri në bujë të mbujë. Pa bje, do një lajmë adje, që u arestuan tre shqiptarë që i bënin fikë në Fransë, kokainë. Po, E ke po. sot në media, dhe në media në kërësore, kjo është televizioni kërësore francesë që u kënë ekstremet djavë, kjo është CNews, dhe të regon histori, se si ka shqiptarë, drogën e marrin në Holland, Po. e qesin në Francë, në Dronelion, e Francë është vëndë nështë nuk konsumator i kokainës dhe i kanabis në Evropë, të zinë, të rrgjim aftën. Kjesë të rrgjeti dhe këto është nga Shqipëria, parat në bideshe, edhe që në Shqipëri, pasore në Shqipëri, bëtjara për 10 kg kokain, Po, 150 forcë produksionore francese të impenjuara. Unë që përbët, rama aso përbët një problem për opjarët. Dhe, ta, në një herë ke spaku precios, për këmë bje një të orë dhe spaku, në ta, dhe në dhe. Një aferë që lindit të një të rjetë, të marë prioritet, të shkoj në prioritet të qaj pilës me dosje, dhe të dërë, po të lërë, do të 100 milion të të lini, dhe këtë dhe të të Edhe këta problem, problem e shpaka problem e bishgullinjë me spaku, se në spaku bërë pro një smon, nuk e ka një interes. Edhe dosja e ta hiraj, kur më kur e të lëvidur, mos më tjena e dosje e madhe me përgjime e Italis, Po. një përgjë që ka këtë gjatë. Dhe pa ne spaku sot, është në më presë sot në kontarë, kë në kontarë i janë atë që dhe apin urdhën spaku për rrasë rrëndë. Pra, se pas te spaku arrin të lëviz vetëm fal një presionin shumë të fortë ndërkombëtar. Roli i Ramës në kontrollin e spakut deri ku e sheh pastaj? Mandej. Rama mund të ketë kontrol e element të ngritë këtë stakut. Rama këtë të kumë në kontrol, njësë që të qiko veqër do arrestohet, këtë kontrol banepse, këtë lagun e gjithë këpërmentuese. Se dalim bërishën, të bërishën, rëzështë se atë akuzën ndaj veqës, a shmire e formalizuar, e këtë juar, më donë, së të mundësi kjo ka të akuzë, ka qërën, a lëmë për njëri në një në hetim të lirë. Shërbërishë nuk ka asgjë në kartë të kërë, dhe që i fatje, bo, dhe në fajnë në dhe shpje. Ta, isha e ramës kjo, kjo e informojmë, dhe bëhet. Por, fakt për mua, e them gjithmonë, urdhat e vërteta, i merë nga përëndimorë, dhe përëndimorë nuk merë një dosis të rivizime, se nuk i për kërë që kërë. Po, Ata janë kanë parat thënë e dosje taksa paguzi geopolitike. shqiptar. Ata sot kanë një problem të madh, sot Rama këtu në një gjyre, i ka një qafë kinesër, kinesër një qafë, do më thë nesër, po kam një spakë të duar, ma thiri qik, dhe ka shumë edhe me të produkturë, dhe Po. po thiri Rama, si po të tjere bëj njëhe, pëse në të një një, e të më nga shpesh të emisionit tënë, një këpëse në nëse këtë, së mund të ri në funksion, duke këtë një jetuar, këmë bukur. Po. Problemi është se po bëzën që këtë gjithë Amerikanës, të janë mbrapa, Rjedhë një vakum në Shqipëri, nuk kanë sot Amerikanë, në pësën majoritare në Shqipëri, një element të dytë të zëvëncoj Ramën, dhe nuk po e zëvëncoj element Ramën, a me ka difra mirë që ba Ramën dhe vërgjë prapë, Të ketë të të ndikim. heqë fjetë, si pantinot, që dhe prapë dhjetë do vjetën. Ka nguar këtë moment në ndjekësimi i përëndimorve. Dhe këtë ndjekësim nuk është fihe. Për mua, këtë ndjekësim ka filluar për para të filluar flakadanët. Po, në A që parlament, kuptuam? në kuvend, opozita, po. Flakadanët për posti ka papu. Po. E qartë, Pa që Genci, bënjë përëndimorve. se kam vetëm një ndërprerje të herpasersh me pak Gjepa që... teknike. Genci, të lutem, sa ta rregulloj me teknikën. Po e vijoj me ju, zoti Vasili. Në fakt, kjo që thot edhe Genci, unë dua ta lidh me diçka. Dëgjojmë pak një deklaratë të Ramës në dhjetor të 2023-shën dhe kam pyetjen e të drejtë për drejtë. Tetën.